thamë. Nuk ka fjalë për procedurë. E ndoqëm që në fillim, që në fillim kemi thënë nuk ka fjalë për procedurë. Ne tash kemi hyrë në votim. Vazhdojmë me votimin e projektit rezolutës për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Ky akt kërkon shumë të thjesht votash për miratim, votimi është i hapur. Procedura e votimit, një votim elektronik, hapet votimi. Ndërkohë që urdhëronte vrasje, ndjenin tënde. Ju lutem votoni. Mbyllet votimi. 76 vota pro, 2 kundër, asnjë abstenim, rezoluta miratohet. Vazhdojmë me pikën tjetër të rendit ditës, diskutime për çështje. Të lutem, Zoti Bardhi, se nuk marr urdhra nga askush. Të lutem, as nga ty, as nga askush. Absolutisht. Po, Zoti Sula. Faleminderit, zonja kryetare. Shpreh keqardhjen që në ditën e sot me ky parlament ka miratuar një rezolut duke hapur rrugën një skenari o gurzi të pengimit të drejtësisë së pavarur që ju pretendoni ta mbroni. Pikërisht spaku të GKO-s. Kjo rezolut nuk është asgjë tjetër, vetë se ngritja një komisionit posaçëm, i cili do të bëjë të mundur të thrisë Ildivini Shkopin në rota, spakut, drejtuesit spakut, dhe institucionet e tjera të drejtësisë përvarur t'i mbanin nën kontroll, nën fre. Dhe arsyeja është thjesht e vetme, sepse spaku ka deportuar deri aq lart duke patur parasysh përpara spakut në hetim janë figurat më të larta të kësaj majorance, kryetar bashkie, ish zyves kryeministër, ministra, deputet edhe kryetari aktuali i bashkisë së Tiranës, të cilët ju doni me domosdoshmërisht ta mbroni. Dhe mbajini me këto fjalë se nuk është absolutisht çedim nga mendja, por do kujtoni që komisioni që do ngrihet nga ana juaj do të bëjë të mundur të pengojë drejtuesin spakut, do ta thrisë atje përpara. Dhe pikërisht për mbrojtjen e kryetarit të Bashkisë Tiranës keni ngritur të komision të posaçëm, të cilët do ta pengojë hetimin, por nuk keni për të ndalur. Absolutisht, dhe për këtë jam i bindur. Ju faleminderit.